Ju përshëndes të gjithëve zonja dhe zotrinë, unë jam Sonila Musaj, do t'jemi së bashku në këtë hapsirë të intervistës për të folur në fakt për firmat piramidale, pasojat sociale që lanë pas firmat piramidale në Shqipëri, për të folur me mua në studio për këtë çështje, unë kam kënaqësinë të kem në studio zotin Idajet Beqiri, avokat. Faleminderit avokat dhe mirëse. Faleminderit për ftesën. Në fakt, shumë familje kanë investuar për në firmat piramidale e pasojat kush më mirë se tre zonja që unë i kam në studio do të na i tregojnë. Në studio me mua është zonja Mete Xhunga. Faleminderit dhe mirë se erdhe. Tatiana Korra, faleminderit dhe mirë se erdhe. Në studio paralele, unë kam dhe një zonjë tjetër, e cila është Engjëllushe Baçova. Në fakt, gjatë ditës së djeshme, Ora News ka lançuar edhe një kronik sa i përket firmave piramidale, 54 familje, banorët e pallatit Vefa në La Prak, të cilët kanë humbur parata apartamenteve në firmat piramidale, kanë kërkuar mbështetjen e shtetit. Ata thonë se ka një marrëveshje me entin kombëtar të banesave, por gjendja e vështirë ekonomike ka bërë që ato të mos paguajnë detyrimet, ndaj kërkojnë faljen e shumës që ju ka mbetur. Por, si është e vërteta, pse ata nuk mundet dot të paguajnë sa kanë investuar, e nisim me ju, zonja Xhunga. Keni investuar në fillim sa para? Apartamentin që shitëm ishte mbi 10 milion, po kishim edhe lek të tjera të kursyera, rreth 20 e sa milion, që humbë në firma piramidale, edhe lek të apartamentit, edhe lek të kursimeve që kishte familja. Një problemi apartamentit, mund të ledzoj këtë që nga fillimi deri në fund? Po, që nga fillimi deri në fund, të kemi të gjithë hapsirën e nevojshme. Edhe unë jam pjestare këtyre 54 familjeve, edhe kjo është në përgjithsi për të gjitha familjet. Ne banorët e pallatit Vefa, banues në rrugën Gjergj Legisi La Prak, po ju drejtojmë juve me këtë letër të hapur si mbas porosis tuaj duke ju njohur me problemin tonë si më poshtë vijon. Krijuam shoqatën e firmave piramidale duke qënë si familje që plotësonim kriteret për të strehuar urgentisht. Bëm grevurijet grave të shoqatës, dolëm në protesta, trokitëm në dyert e instancave përkatëse, por problemin tonë nuk morëm përgjigje pozitive, vetëm negative, kudo që vajtëm. Një pjesar i shoqatës tonë, Zenella Pushi, 63 vjeç, duke helmuar veten sepse nuk mund të jeton të më si pas tre. Ju drejtuam edhe njerë kuvëndit të Shqipërisë, ku Zoti Preç Zogaj, ish antari Komisionit të Firmave Piramidale, nëndimoj duke në thënë se në La Prak, firmat piramidale, Vefa, ka lënë punimet për gjysmë. Ne verifikuam vetë duke par objektin fjalë, kërkuam dim në Ministrinë e Territorit e Zoti Besnik Dervishi, i cili së bashku me pjestarët e tjerë, nga kjo ministri shkuan në La Prak dhe pan objektin e lënë për gjysmë nga Vefa, nga firma Vefa që ishte atëre. Në 26 nëndorë, 2003, Këshilli i Ministrave nxjerr vendimin për përfundim të këtij objekti, duke përdorur shumën e parave nga shitja e aseteve të firmave piramidale. Zbatimi i këtij vendimi filloi në janar 2004 dhe përfundoi në qeshor po 2004. Garazhdet e pallatit, 24 garazhde, janë shitur nga enti banesave Dega Tiran me 1.600.000 lekë secili. Garazhde vetëm, jo apartamentet. Mbas 2 vjetësh që ishim sistemuar tek pallatet e Vefës, enti kombëtar i banesave na mashtron duke na detyruar të lidhim një kontratë tjetër me entin e banesave Tiranë, përndryshe do të na merrnin apartamentin. Kush duke shtrënguar rrypin apo me borxhe mundi të lidhte atë kontratë të korruptuar, duke kërkuar për faljen e apartamenteve sepse nuk mund të vazhdonim më pagesën. Që nga Ministria e Financave në Bashkinë e Tiranës, në Kryeministri, në Ministrinë e Transporteve, tek enti kombëtar i banesave, mësojmë
separat e shitura të garazhëve të pallateve VEFA janë grumbulluar përsëri te grupi mbikëqyrjes firma piramidale, dhe më thën tek firmat rentiere ekzistonin akoma, se nuk është bërë sot kjo. Me mashtrimin e tyre prej mbi 8 vjet që sot u bën edhe më tepër vite, na grabisnin edhe qindarkën e fundit të ekonomisë tonë. Të gjithë jemi në gjendje të vështirë ekonomike dhe shëndetësore. Jemi gra kryefamiliare, pensioniste, invalide. Jetojmë në kushte të vështira ekonomike nën minimumin jetik. Kërkojmë nga ju të hiqet kredia të falen në apartamentet. Me anë të kësaj letre, mendojmë se ju do të na mirëkuptoni për sa ne ju shkruajmë dhe do të ne jepi zgjidhje përfundimtare. Tani, ne familjet që jemi sistemuar atje me banim, kemi plotësuar disa kritere. Edhe kemi statusin e firmave piramidale. Shëtë themi më tjetër. Se nuk po pra, ju keni bërë një marveshje. Sa paguanit në muaj juve si punë kredie? Sa ju këshin saktuar që duhet paguanit muaj për muaj? Ishte për fillim fare, ishte 135 mil lek, e kisha unë. Fillim fare, e 7%. Pastaj, u bo një lamë për gjysë, u bo mi grevë. Edhe lamë për gjysë. E ma anë grevës që lamë që bo, na e bo një Malinda Bregu, na e uli, Malinda Bregu u bo këshu... Uli për qindje. Uli për qindje, da e bo një me 2%. Na e uli Malinda Bregu, na e bo një me 2%. Edhe në ra kisti, 79.000 lek paguajun, muj për muj. 79.000 lek, keni paguar që në fillim? Pa, që në fillim. Pra, 79.000... Jo, në 3 vjet kom paguaj 135.000 lek. 3 vitet e para? Pa. Më pas, më zbrit kësti? E lash për gjysë kredin, se nuk ishin me pagu mo. Ishin pa punë, isha smur. E lash dhe punën, se punoja në spital, e lash punën. E dola invalita, e nuk isha, burin nuk punon të. E isha burin pa punë. Edhe e lam kredin për gjysë pa pagu. Më lodhëm një tuf gra, edhe dolem në protesta prapë. Pra, më hamë protestave që bom të shi, na bo ullje. U zbrit kësi juaj dhe aktualisht ju e keni këstin? 79.000 lek e kam unë, po është mas apartamenteve. Po, është si pas hapsurave, po. Janë në dy grupe. Në dy grupe. Shë më në komi që 79, kjo ka... Zonja sa e ta? 22 m2 katror dhe 52 m2. Po, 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 sa keni paguar dhe tani juve? Sa keni paguar dhe tani? Më pagu dhe tani, më pagu 5 milion. Lek, të vjetra, vjetra, 5 milion lek. Po sa bën shmimi i apartamentit si pas tyre në kontrat? 21 milion. Po, do më thëmë 5 keni paguar, ju kanë gjele dhe 16 milion. E zonja? Ne kemi paguar 4 milion, edhe është ndërpre prej 9-10 vjetës. Në kanë edhur në gjyqë, 2 vjetë gjysë në gjyqë, kemi paraqitur të gjitha dokumentat, pensionim 9200 lek në muaj, edhe një dosje me vërtetime se djali është në Greqi. Ato vërtetime nga Greqia tregojnë të papun djalin tim dhe se ndimohet me ushime sociale, me ndima sociale nga shteti grek. Kanë dhe dy fmi, vetëm nusja punon. Shë që ne nuk mund të përbalonim do të atë, kredin, se ishte 90 e ca mi. Po gjyqi si ka përfunduar gjyqin? Gjyqi shkallës parë. Atë po kërkoja, për se mbaj më të se kërë kam bërë. E fituam gjyqin e shkallës parë. Po buhodhi endi banesave juve, edhe urëzua, pa dhjen gjukat. Urëzua, thot, nuk ka fakte, nuk ka baza. Këtë prishin kontrat, për pëse doni të merin shpin, apo si, pëse bën gjyqin ka të endi banesave? Ashtu, ashtu, na bëni presion, se do merin shpin. Na bëni presion, vazhdimisht, se do merin apartamentin. Ne... Kemi kërkundim nga lagja, nga administratori, nga gjitha, kanë arë, kanë pa shpinë, kanë verifiku që jemi me të vërtet në gjendje të vështirë, unë edhe disa familje të tjera, që nuk mund të vazhdojmë më pagesin e kredis. Fillimisht, to tre palatet e VEFA-s kanë qenë të ndërtuara deri në katin e dytë, kanë qenë të ndërtuara si karabina, edhe muri rrethues i katit të tretë.
Entibanesave, me vendim të këshillit ministrave që doli nga Patosnano, atere me 26 nëndorë 2013, bas shumë e shumë debatesh e kërkesash që bëmë, vërtat në për Tirani e miras kapitur me grevurie, si që tha me gjitha, me zi mori vendim këshillit ministrave, që të vazhdojnë punimet në Palatin e Vefës, që janë lënë për gjysë. Po me lekët që kanë mbetur të pashpërndara, nga shqipja e aseteve të firmat piramidale. Oh. Jo me budxet shteti, nuk ndërtua me budxet shteti. Me lekët e firmave piramidale, që nga themeli deri në përfundim, lekët e firmave piramidale. Bilem, Kenti Banesave, në fillim kur morëm qelsat, na mashtruan. Zdonin të na jepnin as qelsat, kishim mendimet të tjera për apartamentet, zdonin të na jepnin. E se, edhe thanë, me shqitin e garajdeve, se kanë garazh dhe poshtë ato palatet. Mm-hmm. Me shqitin e garazhdeve, ne do t'ja ulin çmimin e apartamentit. Edhe kjo ishte një gënjeshtër e rastit, një mashtrim i rastit. Janë shqitur garazhdet? Janë shqitur të gjitha. Nga 18 një mashtrim i rastit kjo. Një garazh. Kur u shqitën, çfarë ka kohë? Jo, tash ka kohë. Ka vitën, tash u shqitën 10 garazhde mirë. Ato nga mrapa, 10 garazhde i mori njoni, një komshia, të gjithë i mori. Po faktikisht shtëpia ka mbaruar dhe ju jeni jetoni aty ju. Po çka ka tani, çka presioni u bëjnë? Do të thënë, presion është gjysh, nuk kemi ne me pagu. Jo, qartë është, po mirë, s'keni të përgjoni, s'keni. Çka do të bëjnë? Tash është puna këtu, ta e fali shtëpia. Nga ana ligjore avokat, është e drejtë kërkesa e zonjave? Jemi me status, kemi statusin e firmave, kemi lënë tërë ato lekë. Problemi është që ne dim se çfarë ishin ato firmat piramidale, do më dhenë ishte krimi mi rend shtetror që u bë, shtetror, dhe mund, sepse ishte vetë shteti që i lejoj, vetë shteti që i stimuloj, ma dje kur kreu i shtetit thoshte këto janë parat pastra, më të pastra, ja, të pastra e shqiptarve, do të thotë që ajdeni edhe dynduni, i fusni në firma. Dhe njerëzit, do më thënë, kanë pësuar goditjen më të rendë dhe një tragedi e vërtet, sepse në ajo që doni të kishin sa më shumë e dim historin, shitën shtëpit e tyre e tjera dhe vetëm që të fitonin, i futën firmat piramidale. Fitonin për vete. Problemi, mënyra se si u veprua më pas, me gjithë se ato firma piramidale faktikisht nuk patën vetëm dramë sociale tek njerëzit, që shumë prej tyre, do më thënë, përfunduan edhe në vetë vrasje tjera, se të mbasë shpinë, ose të mbasë kursimet e një jetët të tërë, sidomos lekët që vini nga emigracioni, që vini në fëmijit, do më thënë, në përborë, në male, shumicë e tyre, do më thënë, vini dhe kufoma në Shqipërinë, si janë, kanë vdekur, në rrugë dhe Greqisë, të Italisë, në detë e të tjera me gomone, dhe me sakrificat të tila, i zinin lekët atje dhe i binin të këprindrit e tyre këtu në Shqipëri, dhe këta i morin quan firmat piramidale, se me ndoni që do të shtoheshin atje, në fakt, ato i hengri dreki, në që aspekt, do më dhe hengri dreki. Dreki në rrasë i konkret ishte shteti, ishte institucionet e ti, se shumica e tyre parave përfunduan për fushatat elektorale që bënin partit politike. Edhe mjaft në këta që ishin këto të firmave piramidale për të mbajtur mirë me shtetin, sa i kërkonte, bje fjalla, partia në pushtet, kur vinde puna e fushatat elektorale, i jeprin ata. Sponsorizo këtu e sponsorizo atje me lekët e popullit, faktikisht. Mm-hmm. Edhe i shkatëruan, do më thënë, i bënë, do më thënë, mbollën, farën më të zezë në gjithë historinë e kombit shqiptar, tamam si një luft botërore, po një luft botërore që ty të grabit pasurinë, të grabit qa ke kursyre, qa ke bere tira, të le në ditë zezë, do më në ditë pikut. Dhe kjo bere i që ranë ato firmat piramidale, por radhe vetë shteti, dhe ne dim pasaj që qarë ndodhi në 97-ën, popli që me të vërtet tepër i revoltuar, dhe qeveria asaj kohe për ta mbuluar të krim të rend shtetror që bëri edhe për ta zvogëluar, domethënë, atë përgjegjësinë e vet,
arritën sa hapën dhe depot e armëve që të vrisin njëri tjetrin populli dhe të mos të thoshin që kam keq. Domethënë, çfarë duhen lekë ndaj jetës? Domethënë, ishte edhe ajo një strategji veprimi anti-shqiptare, anti-kombëtare. Dhe përjedhoi, domethënë u katandisën kështu. Tani, në një situatë të tillë, kur je vetë fajtor, e shteti fajtor, kur ti ke nxitur nuk duhet vepruar si që u veprua. Që u kapën ato asetet, që kishin gjelë, do pëthënë, kishin bërë hotelë ata, kishin bërë toka e tjera, u morën gjitha ato, u shqitërën, edhe doli atje që na gjitha jo shumë që u grumbullua, këta mundet të merënin vetëm 15%. Se ka që binde, se ka që asete u zunë, po 85% të atyri që u mundet, ku vajtëm, ku do gjenë këta? Ja bje fjala. Shtëpin, ku do t'a gjej? Kjo shiti shtëpin, edhe e qojët dhe firmat piramidale. Dikush thot, po nuk i kishin mend në kokë këta qytetarë, ke si u beka, do më dhe ti që ke nje e marke 10. Nuk janë normal këta? Po, ka dhe në neve që nuk jemi normal, nuk jemi të tërë normal, nuk jemi të gjithë, do më dhe në nivelin që ti kuptojmë të gjera. I besuam shtetit. Po gjithë se si ama, unë shikoj në sy shtetin, shikoj në sy institucionet e shtetit, kur shtetim thot janë parat pastra, po jepi, atëre, qërë mos ma kërko mua e sapin, kërkoja vetës të ndër, ti si shtetë. Edhe kjo shtetë, do më thënë, mbam përgjëjsi të rendë, jo së tjeshtë e vetëm, do më thënë, morale, njerëzore, se i vrave këta njerës e tjera, edhe i katandise që të flasi me vete, edhe bere luft civile mbi këtë bazë në këtë vend dhe edhe mbi 10.000 të vrarë, do më thënë, edhe vetëm varve të dinë atje, shikon moshën e të vrarëve tjera, pikrish nga kjo plashtë të jove, po tani të pakten mbulo pasojat. Dhe këto pasoja, kush dhe t'i mbuloj? Shteti. Si dhe t'i mbuloj shteti? Në rasin konkret, për shamu, ti dhe t'i marësh edhe dhe shikosh. Ajo, nuk duhet të dhenë me kredi, do paguaj këta kredi. Që kredi do paguaj? Derisa ajo ka qenë, do më thënë, atje si ndërtime, ti po bënë disa shtesa, do më thënë, po e përfundon, atëre ti shteti je i detyruar të subvencionosh. Kurse ti shteti vetë dhe institucionet e tua, në rrasë se, do më thënë, hike shti se thua e ka bërë a i ki ishte parameje, dhe unë jam kjeveri e reki ka marru tani, e që pun ka mund, se piramidat i beri Sali Berisha. Po Sali Berisha nuk i beri në mërë e familje stia. A i beri se ishë presidenti Republikës, a i beri se ishë kryetari shtetit në atë kohë e tjera, dhe shteti është vazhdimësi, pasojat e mira dhe të këqia, ato vazhdojnë, do t'i mbarë të shtikje edhe më mrapa. Edhe ti tani je i detyruar që qojë në gjyqë ata që i beri firmat piramidale, jo thjesht dhe vetëm ata që ishin këshu, do më dhenë, mashtrusit, që i dënove me burgë, se u dënuar ata të gjithë. Por qo edhe Ministrin e Financave, qo edhe Zvec Ministrin e Financave, qo drejtor dhe drejtorive, qo të gjithë ata në përrethe të ndryshme, që ishin që drejtorin financën, bashkit e tjera, të gjitha këto pa përjashtim duhet dhe një gjyqë. Mase jo një gjyqë penal, sepse s'kam përgjegjësi penale, po përgjegjësi civile duhet kënë. Dhe ata duhet detyrohen të tëra këto lekë që humbën këta, t'i pagoj pikrish këta institucionet e shtetit, edhe individët atë një shtetit që i lejuan dhe kishin për të tyrë që ti parandalojnë dhe mos t'i lejonin. Ata duhet dhe më shpërblej, nëse nuk kanë lekë, kanë shpi, t'u sekuestrojnë shpi të atyre, edhe ato lekë që do ngurvullojnë, a sekuestrimi shpive që du betë këtyre, do më dhe të papërgjeshmeve që i lejuan të grabite i populli me firmat piramidale, ato të shiten edhe përbalojnë kredit që do të më japë shtyre këti. Në rasin konkret, qatë duhet bërë, do më thënë tani, qëfar duhet bërë? Ajo është ras pas rasti, dhe këto entibanesave duhet të ngreri zerin e vetë edhe tjetë e logikshme, edhe t'ja japi edhe faturën Ministrisë Financave, edhe t'ja thotë gjendin reale, bje fjalla, ajo është, do më thënë, nuk punon, nuk ka asë një të ardhë, dikush është me sociale, dikush tjetër është invalid. Kemi zonjën që është paralel është e vetë me fare. Po pikërisht du t'i marrësh këto edhe në basit t'i shikosh kushtet ekonomike e financiare dhe gjdo njerit prej tyre, atëre ti du t'a shikosh vetë se këtë tëra të ardhët e do bësh bilancin e tyre. Me këto të ardhët që këta sigurojnë, do mbijetojnë apo kanë u delë për të shkyrën dhe kredin. Dhe derisa rezulton që këta nuk mbijetojnë do t'jo me të shkyrën kredin,
Atëre me njerë ti, si institucion, si Ministri Finance, duhet të nxjerrësh një akt, akti normativ e nxjerrë qeveria e bën gati, edhe u falen këto. Sa detyrimet tjera janë falur, sa gjoba fali kjo, u falin gjoba edhe atyre që janë biznese, fitoj me miliona, për të mos edhe me miliarda, e kur vjen problemi, kalon një farë kohë, e thonë, po i falin gjoba që u kemi dhenë. Pra, është drejtë, ata janë, ata janë të maj murderi këtu, po pëlcet zjami, kurse këta nështë janë, fakir fukarejnë të kësaj bote gjësket, që të shtry dhe që të marrë shkëtyre. Edhe këtyre s'u falë, këto falë. Ato gjopat mos i falë, edhe i pagojnë një për një ata. Se duke pagojnë ata një për një gjopat, deri pastaja, edhe ti jemi të vërtet një shtetë social, që ti mendojnë për të varfre dhe këti vendi, që ti mendojnë, që ti jetojnë edhe këta, se nuk është problemi që po të kërkojnë lëmosh. Por i kishin dhe ti u agrabite. U agrabite me firma të piramidale ti, shteti, u amore. Që një kërkesë këture është jashtë zakonisht drejt. Shumë e drejt. Zonja Tatjana, ju sa keni investuar atëherë? Kishpia? Në firmat piramidale, sa shpenzuat? 15 milion, kam lonun, lek. I kishe kesh, apo shite diçka? Kam shite shpijat. Shite shpijat egzistuese? E kam lonë të firma. Por ta kuptuar pak edhe brezi i sotëm, se kemi dëgjuar shumë, qëfar ndodhte në firmat piramidale? Qëfar ju thamë që u gënyet? Unë dumë lidhë që njerëzit, edhe shqit në thoshin që shqit një të shesin shpijat, se do bëjmë lekët. Shtohen lekët. Do bëjmë dhomë në guzhin, thosha, unë kisha shpin 4-5, kisha të gjunin, isha madhë qip, edhe do meja shpin 4-par. Për e shes shpijat, ta që për bëjmë shpin 4-par. Se nuk hetë që adotë. Kur një futa lekët të firma të unë, falë më në tunë firma për një jatë. Morë muaj në parë? Asë mura, asë i gjos mura. Asë i mura, asë i mura. Po nuk meni se sa më shumë t'i linje, a që më shumë merje, e përkinde dhe këta, këta një që se thështë do marë më shumë. Por edhe problemi, ata që nuk muarë në asë njerë, ata dhe humbën sa s'kish ku t'vinde me. Unë i shita shpijet në vitin 1996. E 96, 97 në falimentun firmat. I para fundit. Gatë 2-3 mujë kësho, falimentun firmat. Falimentun. Dhe e lash. Dhe nuk e morë. Për 3 mujë nuk e mora. U më dojnë në gjithë legët e shpisë. U bona si budolaj që e më bonora me kancër. Ta shi kam arritë kancërin. Se u musmuna shumë keqë. U bona keqë. Burim u bo shumë keqë. Gocën e lash rrugëve. Pa shpi isha, nuk isha ligë më pagu qëra në shpisë. Pra ju thoni gjithë stresi që keni kaluar, ju është këtyrë, pra jeni diagnostikuar me kancë? Me kancë, po kom dokumentat aty. E kam kartelat, jam e kime terapi, me gjitha jam. Kanë ra flokot, të shikë të kom flokot që kam kandarë, se e kisha bishtin dhe rikëtu. E qartë, mirë, shkoj me zonjën në... E në gjelushet, të cilën e kemi në studio paralele, për të pyetur pak se si që ndronë historia e saj, sa le ka investuar në firmat piramidale, zonja në gjelushet, dhe qëfar pasoja shësoli më pas në shtëpin e saj, investimi? Unë kam paguar 16 milion lek dhe kam qënë shumë e regullë për gjdo muaj. Më bje 90.000 lek, më bje gjdo muaj që e paguaj. E kisha burin gjallë, pensionist, po ishte invalid. Dhe lam shpit në përfirma, buri imë në sëmurë pastaj. Po? Edhe kaloj në infarkt. U sëmurë vetëm për të arsye? Shkonte në drevurje në mëgjes dhe vinte në dartë. Aty i ra infarkt dhe e quan vetëm për të arsye. Dhe aty në grevë, buri tim i ra infarkt edhe e quan njerëzit janë dhe e quan në spitalë. Edhe ngelli smurë, të me thënë, gjatë gjithë kohës, shko në spital, din nga spitali, shko në spital, din nga spitali, rojti dhe nja 7 vjetë, ashtë shpia nuk zodi, ashtë gjë. Ne, unë të ashtë jam shumë e regullt, unë jam vetëm,
unë jetoj vetëm. Jam e rregullt, kam paguar 16 milion deri tani, çdo muaj. Por unë nuk kam më lek të paguaj, sepse unë marë 111.000 lek pension në muaj. Qa do bëj unë me këto lek? Të haj buk, të paguaj dritat, të paguaj kredin, të blej ilaçet. Unë para dy javësh u operova. Mora lek borx që shkova ushtrova në spital që bëra operacionin. Tashi unë nuk kam mundësi ta paguaj më shpinë. Dhe sa lek ju kanë mbetur? Do me thënë 16 milion i kam paguar, deri tani. Sa shuma që keni për paguar gjithsej? Mua më kanë mbetur, shtëpia bën 28 milion. Më kanë mbetur edhe 10 milion lek për paguar, që të shkoj të 28 a flasë. Pa. Kam abonesa. Praktikisht. Edhe kështu që nuk jam, nuk kam çfarë të bëj, ku të shkoj, unë jetoj vetëm. Edhe tjetra pastaj që është, nuk është, domethënë është nonsens, nuk është. Esë mur jam. As njerëzore nuk është, por edhe sociale jo kur në kurrës, nuk flet kjo për një përgjegjshmëri shteti e qeverisje, kur ti edhe kur vonohen i kërkon dhe kamat. Po çka kam bërë gjithsesi? Kjo duhet të ishte një ndarje, domethënë që ka që shumë, edhe këtë shumë duhet ta paguash na pak e na pak. Nëse nuk arrin dot me të ardhurat që ke, edhe që ti i çon të ardhurat, edhe në të ardhurat e tua, mbasi ja bën atë sa është minimumi jetik për të rrojtur, edhe të del vetëm 30.000 lekë të del që mundet të kursesh të vjetra flasun, ka ju të atraktos si kest, edhe pastaja le të vazhdoj, gjen një moment, pastaj i faq gjitha. Po jo me që nuk e pagove ti, sigur është kredi, do më dhe ta mam kredi bankare, edhe jemi bankirin atje, edhe i bankirin do se zbën atë kushtin, do më dhe penalitetin, po penalitet në një rast të tjilë, kërkosh penalitet, edhe na 28 milion që bën shtëpia, ti ja qosh pastaj në 50 ca milion me kamatat që ti i mere tjera, kjo nuk është antinjerëzore, nuk është e pa tolerushme. Me të drejt edhe gjukata, se shkoj vendimin, gjukatës, është një vendim, por për mendimin tim është model. Po, zonja Angjëllusha? Ja, të dëgjojmë zonja Angjëllusha? Unë jam dhe e sëmur, vuaj nga angthi, dhe marë një kime, gjdo muaj, marë zoloftin, marë dhe rivitrol. Unë pa këto nuk jetoj dotë. Unë po më shpi këto ilaqe, unë daj nga shpia, edhe dalë të rruga dhe nuk di se qa bëjmë. Nuk jam edhe dishme, nuk e di qa bëjmë pastaj, po më shpi këto ilaqet, po këto janë dhe të shtrenta. Ta që qa duhet të bëj unë, se puna ime, ashtu janë gjitha të gjanën, të gjithë të smur janë, të gjithë invalid janë. Kam vdekur, shumica kam vdekur. Nuk e di që a bëhet këshu. Janë duke në athithur gjakun e trupit. Nuk dim që a të bëjmë, themi të bëjmë në i gjë vetes, të pi një helm aty edhe të zgjidh problemin. Nuk është nevoja, nuk është që zgjidhja, edhe skepse të bësha të veprim, ti duhet jesh e qetë në kuptimin e vërtet fjallës, sepse s'kanë që të bëjnë. Janë, rasin konkret, qa ka bërë Endi Banesave? Endi Banesave ka kërkuar një gjukat që të zgjidhet kontrata edhe të lironi ju shtëpit. Po ku do shku? Te ka bërë Endi Banesave. Dhe juve e keni, do më thënë, keni qenë një gjyqë, keni qenë si të paditur atje një gjyqë. I keni shtruar këto që thatë dhe juve tani këtu në emision, këto gjere i keni thënë gjukatës. Dhe qa ka bërë a i gjyqtari? I përgjeqëm, te për i përgjeqëm për mua, se i shikoj dhe emrin e ti për ja lexova dhe vendimin, a i thotë, ku do i gjenjë të? Po, avokat. Kush do t'i nxjerrësh jashtë? Qa kontrate është, qa tipi e tjera? Dhe u ka rrëzuar, e ka rrëzuar atë kërkesën, padimin, e endit, e ka hedhur poshtë. Po, edhe një vendim, mendoj shumë i drejtë. Tani, ata
Endi Baneza e ka çuar në apel. Sepse e ka çuar në apel një zot e tipë, çoi formalizat aty në rregull, domethënë me Ministrinë e Financave. Avokat, vetëm të shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare të kërkoj ndjes, është diçka shumë e rëndësishme ajo, por shkojmë në publicitet, rikthehemi sërish në studio për diskutuar vendimin e gjykatës. Rikthehemi në studio, po avokat, diskutojmë për vendimin e gjykatës që siç duket të shprehur edhe në favor të gjykatës, domethënë gjykata e shkallës së parë e ka marrë vendimin e vet. E ka hedhur poshtë, e ka rrëzuar padin e endit kombëtar të banesave, që kanë kërkuar zgjidhjen e kontratës që kanë bërë me këta, edhe ka kërkuar dhe lirimin dhe dorëzimin e banesës. Këtë ka kërkuar. Dhe po ta fitonte këtë gjyqi endi i banesave, atëre vinte përmbaruesi gjyqësor, i nxitën në shpjeg këta i dhe rrugë të madhe. Kurse gjykata nuk e shpajtuar me këtë kërkesë të endit kombëtar të banesave, ka bërë një analizë shumë të saktë të gjithë situatës dhe ka arritur në përfundimin që kjo padi duhet rrëzuar dhe i lini njerëzit atje, gjeni rrugë të tjera, thotë. Rrugë tjera janë, o futu ju, thotë, bëni marrëveshje me këta, që tjetë kestimi i pakt e mi vogël, edhe më i me mundësin që kanë, a i që s'ka, s'do t'i marrë shkes fare, se s'ka, që të bëjt, të vrasi vetën, do t'ja pezullosh atia. Por nuk është prapë, nuk është kjo zgjidhje. Zgjidhja në rasin konkret, se si do që tjetë ja, e pam, do më thënë neve kje, sa ka lenat dhe firmat piramidale, sa i morën këta grabitqarët e kjeverisjes kohës atërshme, zonjës, i kanë marë 20 ca milion. Kjo tani 6 milion i ka pagua. I kanë ngelur edhe 16 milion. Por ama, kjo kishë futur shumë e më shumë atje. Ka futur 28 milion. Kështu, 22 milion i dalë ka kjo shtëpia. Shtëpia. Bërë një vendim kjeverie. Ka shtëpia është më pak se shumaj që ju keni shpenzuar. Po domës do është më pak e shtëpio. Edhe në një situatë tilë, zgjidhja është që u bërë që u bërë, janë marë që janë marë, tani jam i bindur 1000% që edhe vetë zonjat, por është një problem edhe duhet i bëjtë ndjeshëm deputetët e kuvendit Shqipërisë, sidomos atje ata që kanë marrë votat e këtyre zonjave, që të venë e të ulljen bashkë me këto, edhe të shikojnë. Kush i ka mundësit që mundet të përballojë ndonjë kest, do më dhenë dhe sa, ose këta, duke qenë ligjë venës të ti vendi, bënë disa deputet, bënë një grupë deputetësh, të bëjnë një projekt, këta të bëjnë një projekt ligjë, si të falen këtë lloj detyrime, edhe të afutin parlament, e të insistojnë parlament, e të angrenë zërin e këtyre lartë, e të thonë që qa ishin firmat piramidale, edhe mos i lini në stres të përjetëshëm, se këta nështi i godite kur u amore, ca vran veten, ca ngelen me probleme që nuk bërë me njerës, invalid në mendje kokës, se nuk ka gjemë më të mërshme që ti kursen 150.000 euro e zëmë, edhe të tëra ti mera i edhe shite dhe shpine në ngeljen dit halli. Dhe tani, nga jo dit që ishte 97-a, edhe sot që kanë kaluar, do më dhe në 97-a, dherim sot, janë 25 vjetë që kanë kaluar. 25 vjetë i prap i leme atë plagë, prap, do më dhe në uakujton edhe i shtërngon dit për dit që të jetojnë me atë plagë, po ku ka jetë jetë, se njerë vjen jetë, njerë vim në këtë, këta e mbyllën do më dhe në jetër vetë me këtë plagë. Me asë një jetë jetër. Përëndaja, urgentisht, do më thënë, këta deputet kuvendit, duhet a marin iniciativën vetë edhe të vendosit që të falen. Të falen. Një shtetë social, një shtetë i qytetarve, një shtetë që është i përgjegjshëm, nuk merët me të nxjerrë dhjamra pleshti. Por, duhet urgentisht që të fali detyrimet të tilla. Keni dërguar në një peticion në kryeministri apo në institucionet e tjera? Jo, kemi qurë gjithë të ospedicione, unë të kryministria, ko ka qeni që ishte Edi Rama. E kam quja, kam futa se sekretarës, kam përmë me takimi sekretarës, se më përpara jyshe, për tashi nuk ujmo ministri. Pra, në qëfar viti bëhet fjallë? Kryeministri? E që përgjigje të këthyve? Asë loj përgjigje, nuk më na jipshin asë loj përgjigje, letat bashkë. Bëjithësh me foqim atje dhe thë do bëjë përgjigja në shpi. Asë përgjigja, asë i gjohë. I që njërë kam bo me posta, me rekomandim. I që është aletet me posta, nuk vishë në asë i blojë përgjigja. Së keni marë përgjigje fare, po thënë?
Gjithashtu edhe unë me letra, me telegram, me direkt kryeministrit, vijan rrotull kryeministrisë, plotsoja ato letrat që takoj kryeministrin, s'ka. Pastaj kontaktova me kabinetin. Po. Kabinetin qeveritar të kryeministrit, po. Kabinetin kryeministrit. Po, se si më randora i numri. Edhe ato do bisedojmë me kryeministrin, do bisedojmë, me ato si përfundim asgjë. As letrat nuk pinuj, as telegramet nuk pinuj, as i gjohë. Tani, unë kam një gjë, se me atë ligë që nëzorën këta, gjoja se me kredin që do paguanin familjarët e palatit VEFA, këta do ngrinin palatit të tjera për të srehuar, po këto familje të tjera që kishin humbur lekët në përfirma. Po kjo gjë nuk u bë. Rastësisht me një shoqin tim e vajtëm në Ministrinë e Territorit para disa vjetësh, edhe e pyesim njërin aty, drejtori ishte edhe ai. Them kam mos hit na tregoni lekët që paguajmë ne të pallatit VEFA. Shkojnë. Ai u tregua shumë burimir i sinqertë edhe na tha që më ndërtime nuk do bëhen. Po nuk na tregoi se ku shkojnë lekët. Lekët shkojnë këtu. Mund këtu ku e kanë vënë me vi këtu, shikojnë se ku shkojnë lekët. Kjo është akta ankesa që ka bërë prapën timanesave për në gjykatë apelit në qoj, se gjykatë në rethit e fituam për të në qunë në gjykatë apelit. Ja, i kam vëshnim aty. Avokat, më të shikon? Thoja, ku i qoj? Thoja. Me lekët e kreditorve, të palatit VEFA, marrin rogë punojësit e institucionit shtetëror të entit kombëtar të banesave. E kanë shkrytur vetë ato. Po. Me kredit tona, marrin rogë të tjerët. A ka logikë kjo? A quhet vjedhje kjo? A ku e gjetë, ne ishim me kriterë që i plotësuam nga më të këqia, nga 54 familje që ishim atje. Nga 15 saveta që ishim me juve për të probleme të adini edhe ku duhet përplaseni. Të përplaseni të ka avokati popullit dhe avokati popullit duhet meret me këta. Të përplaseni të kryetari i kontrolit lartë të shtetit dhe kontrolit lartë i shtetit duhet meret me këta. Edhe të marrjet bëj dhe kallëzim penal, të qoj dhe spakut, kush meret, kush e që i korruptuar i këture, atë që thash unë, që duan të nëzjeri dhe jam në pleshti. Turpi dheu, do më thënë, edhe në vend që të mendojnë, si të japi një zhjidhje përfundimtare kësaj plage. Edhe zhjidhja përfundimtare është kjo, do më thënë, këto loj detyrim është duhet falen edhe sepse është momenti, nuk është për fajin e qytetarve. Vetë ti e pranon, edhe kur vjen problemi këta në fushata elektorale, e hedhin fajin ati që e ka, për të marrë sa më shumë vota. Por kur vjen problemi të detyrimet pasaj që kanë, atëre, aty të rikje nuk i, po ajo i ka të dy anët, po më kërkove, do më thënë, të thua që a i është fajtori, atëre po e stigmatizove si fajtor, nëzire përgjësit e ka i edhe mos të vuaj unë. Mua, mje për të që më takon mua, në rrasin konkret. Edhe këtë kështu duhet të bëjë. Jam i bindur 100%, jemi organizim, do më thënë, edhe tuajin pak më të mirë, do më thënë, organizim tuajin një përfajsi shumë e mirë e juaja, të përplaset fort e ka avokati poplit, të përplaset e kryetari kontrolit lartë shtetit, të përplaset e ministria e financave, dhe të përplaset më shumë të deputetet që keni atje, ke keni deputetet tuaj, deputeti pranon, se deputetin aty e ke, deputetit e të rejtë për gjakete. Më falë, deputeti nuk në shufarë. Tana, ja, konkretisht, kam folur personalisht me 2-3 deputet. Edhe me kryetarin e Komisionit të Ligjeve të Republikës Shqipërisë, një vit, pritomete, po pritja të pëtë kjo të pritë. Erdi fundi, nuk bëhet gjë, më tha. Ta them burnisht, shtu më tha. Edhe sot është bërë ministë drejtie. E, po mirë, në regullë... Ku duhet shkoj ma? Jemi bërë si lypsa. Jo, tani mos shkoni as gjakundi, tani dhe s'keni ku t'vini, edhe po të doni ju e s'keni ku t'vini, se këto janë institucionet dhe shtetit, po ju tani vetëm do rini në shpi. Në shpi do rini. Nuk paguani dot, se s'keni lek, zdo paguani, edhe nëse u hedhin një gjyq. Këte gjyq e keni fituar, do u hedhin prap një gjyq. Po, kanë qunë në apel. Unë një gje u them që do t'i gjejmë disa avokat këtu në Shqipëri, se jemi 13.000, do t'i gjejmë një 15 që t'jenë mbrojtjen tuaj dhe çdo lloj gjyqi do vim ne të merremi me entin e banesave, të merremi ne me shtetin, me institucionet e tia, që të mos lejojmë me që juve në shtëpia jo t'i gëzoni edhe t'i trashëgoni me fëmijët edhe vetë. A besoni që po torturohemi?
Po s'keni pëse të ndërojnë në shpijen, i rrini, i të kjeta, s'keni nevoj në shpijen të vrisë t'i mendje. Në vinë letrat këtë dera. Letë vinë letrat, merin letrat atje, i qoni pirë nga ty, i qoni në shpi, gjeni një vend edhe i mbani atje. Mos me ka ndërë presione, t'i bandesave, presione ka më të ndryshme, që të jam unë, jam qitë kjo gru, jam e smurë, kam su aksidente njëra, tjetra. Nuk mere para së shansë qërë. Rini në shpi se su nëzirë njëri, në shpia për të paguar s'keni qa u marin, edhe nese do të u marin, do të u marin me gjyqë, gjyqet një, si që keni fituar të do i fitoni dhe të tjerat, sepse do të dalin zot, ka plot njërës të mirë në këtë vëndë. E di vetë se që kam e qërë 20 e gjysë në gjyqë. Në këtë vëndë. E di vetë kur një të letra. Shkoj me zonjën e gjithushe, duke që nëse kemi në studio paralele, për apyetur se si e shikon zgjidhje në këto kushte në të cilat të ndodhet? Për mua s'ka zgjidhje. Nuk ka zgjidhje për mua. Unë nuk kam e qa ta paguaj më shtëpin. Nuk kam lek më të paguaj shpin. Kam shkuar deri në fund. Edhe e së murë jam. Nuk kam qa të bëj. Apeli juaj për institucionet përkatëse? Tani i neve, po të mos të pagu i shtëpin, po të mos të pagu a shtëpin, të nesë, basë dy ditë, kalon muaj, mua më vjen letra në shpi, që duhet të pagu shpin pa tjetër se do të nxjerim jashtë. Këtë bërnen t'i banesave. Unë nuk kam shkuar në asë një vënd, me thënë të drejtën nuk kam shkuar, të gjëra i ka gjumuar bashkëshorti im kur ishte gjallë, shkon të gjitha ndeja. Unë nuk kam që në për këto, ato dy zonja po. Unë flasë për vetën time, për ekonomin që nuk më del, nuk e paguaj do të më, jam në kushtet të vështira jetese, nuk e di, se që do bëhet, nuk e di. Faleminderit, zonja Angjellusha. Zonja Korra, cila është thirrja që ju i drejtoni shtetit në këtë rast? Në stërë shtetit shumë. Na i fali shtetit shpijat, kredit, në e falin, se nuk kemi lek me pagu. Jemi në halët mëth. I lutëmi qeveris, Edi Rama, se Edi Rama në e ka dhonë, në autorizim shpije, në e ka dhonë Edi Rama. E ku në e ka dhonë shpije, ka thonë të këzoni apartamentet. Po mirë, po ju keni bërë një marveshje, pra keni nërshkruar një kontrat me endin. Po, keni bërë me endin se që jem ne budalej që fërmosëm. Po se është problemi këtë budalej për që të detyruar, se nushe su fusik shpi ata, që do përnit juve. Juve, po se është mashtrim, ata u kanë thënë që do pagoni lekët, për në regu, kur të keni do pagoni, nështë i kësë keni, kushë nuk i keni. Sepse janë edhe në moshtë të kjojë. Edhe situatën është tilë, se nuk themi për rastet tjera, që ti vete me një kredi në bank për të blerin shpi. Kurse rasti juaj është ndryshe, rasti juaj është një u avodhi lekët shteti, dhe deri sa atë shteti u avodhi lekët me firmat piramidale, shteti duhet mbaj përgjegjësi për të krinë që beri, edhe do mos do shmërish tani, beri që beri, u mori sa u mori, të tjera tani t'japi qelsat e kontratën e shqit bljerjes t'u abej, të registroni shpit në kadastrë si pronën t'uaj, edhe mbaroj puna, unë bjullë e zapi, të duhet bëj shtetit tani. Po shemë në shpijet e tërmetit, po je falas shpijet e tërmetit, falas. Në shineve, në kërra gjitha i tërmet mëj mëth si ato. Kemi një kaqë vitë rrugve. Ashtu është drejt, tërmetit është ka kërë tërmetit. Në kërra neve si kërra as njonit. Neve i të shi aty, rao ishëm shpija, ato për 2 mujë, 3 mujë morën shpija të apartamentet. E ke qëfë t'i shofës. Neve kemi 20 vjetë që kemi mërë ato shpija, një në të pagu lek, një në të pagu lek, në e ku gjak u shpirtit. Të dhonë gjak trupi unë. Të dhonë gjak trupi, të pagu shpijat. U bora me kancë në trup të shi. Po? Nuk kemi më lek në pagu. Kemi, ma. Asi kukur leku nuk omë në najote. Vitë vras vetën, si u bo puna me vras vetën. Nuk pashku më ndërja të ku zba mu. Uj pilavit. Zonja Gjunga, ju? Thirja, apeli për institucionet? Apeli për institucionet është të falet kredia dhe apartamentet të bëhen emrat tonë. Të bëhen shtëpitona, njere për gjithmonë. Nuk kemi të paguajnë. Ka arritur fika atje ku zbamo. Nuk
mundemi. Po jetoni nën minimumin jetik, pa tjetër. Nën minimumin jetik. Sa doan mëgjes, sa doan dhe unë nuk shkoj edhe ke doktori, se s'kam lek të marri lëqët, e them sinqerisht. Nuk shkoj, ka një ditë e ca nuk shkoj. Më bëhet kancer nga tiroidja dhe nga aksidenti jam merë një diskale me dy spondele atroza, kam probleme me gjymtyrët, me gjunjët, me që të them kërë këm skandal. Shuma që ju keni investuar në firmat piramidale në ato kohë, ka qenë më e madhe se është vlerësuar shtëpia juaj? 20 milion humbën lekët e kursimeve. Mbi 10 milion nga shitja e apartamentit, se shit në apartamenti, thanë, djali do bëjë një dhomë më tepër. Ato ikën të gjitha, asnjë kës nuk morëm. Pra 41 milion. 54 milion të gjitha ata. Ja ishit i shtëpim 51 milion. Na 51 milion është 23. Edhe 4 janë paguar. Kam paguar tani 4 milion. 4 janë paguar milion tani nga kredia, vetëm një djalë e gjysmë. Kjo zgjidhje vetëm kjo është vetëm falja. Falja është, vetëm falja. Të falen para pambetura, të gjitha çka kanë. Të gjitha. Morën. Nuk i kërkojnë me ato këta, u mbylla e sapë. Sa morën, morën, nuk ka me tani t'i falin edhe bëtë. Kjo nuk është një kosto shumë e madhe, se nuk është gjithë Shqipëria këshu. Sa janë, do më dhenë këshu? Janë 54 familje. Po 54, se mund të ketë edhe në tërë Shqipërinë, po sa janë, dhe për tërë Shqipërinë duhet vepruar një lojë, në rrasë e ka kontratët të tila. Të gjitha po për jashtë duhet bërë një lojë, kjo jetë. Qëfar mund të bëjnë në këto kushte? Kujt mund t'i drejtohen? Përshkak se nuk është i mjaftueshme vetëm një emision televiziv. Jo, qartë, e para unë jam i bindur që mesazhi edhe nga emision juaj është marrë. Po, pa tjetër që është marrë, po duhet të... Monitorohet gjithandeja dhe nuk ka vetëm, do më thënë, vesh mbyllë në këtë sistemin tonë, në të shtetin tonë, institucione tona. Nga nga procedurjane me dokumentet. Dhe deri sa muarën këtë mesazh, atëre duhet këtë një njësëm ligjore. Këtë njësëm ligjore duhet të marit disa debutet të përgjejshëm. Dhe debutet të përgjejshëm, si do mos këtu në Tiran, atyre u takon, ka plot. Unë nuk e di bje fjalla se në cilin zonë është debutet përmend kotë. Po përmend kotë, Fatmir Gjafa. Ulsi, ulsi. Jam i bindur që Fatmir Gjafa bje fjalla. Një debutet me emër të madhë. Ulsi Maja. Ke ka kontribuar dhe Peri, do më dhenë, është ideatori reformës në drejtësi e të tjera. A i me një grup tjetër debutetësh, ligjvënsish, ta marri situatën në dorë, edhe tjetë a i primua i kësaj pune, dhe ta ri që të bëj një projekt ligj, ashtu si që duhet bërë, dhe t'i dali dhe kostua financiare e tjera, edhe t'gjendet zgjidhja që të falen këto loj kredish, të kësaj natyre, së të mos të plagët e firmave piramidale. E shtupi dhe u t'valesh plagët të përjetëshme. Shumë, shumë keqë. Po në avokatin e popullit duhet të dërzojnë ankes? Po t'i ka për detyr, e ka për detyr, këta jam i bindu duke në shkuar, po nëse kanë shkuar, atëre avokati popullit mi afton të shikoj vetëm argumentet e këti vendimit që ka marë këj gjyhtari dhe asë një keqë nuk atë, ja themi dhe emrin, Ervin Polozhani. Vendim modele ka marë këtë vendimin, edhe leta marë të kthej në akt vetë për t'i thënë qeveriske. Mereni në shqyrtim edhe e shalli madhë që kanë qytetarët, nuk janë shumë, ka që janë në të gjithë vendin, edhe këtë përgjegjësi merri përfundimisht edhe si kosto financiare, pse? Sepse shteti e bëri, shteti le ta korrigjoj, si që bëri korrigjoj. Faleminderit. Faleminderit avokat për gjithë këshillat që keni dhënë në studio në Ora News, ju falenderoj edhe zonjat dhe uroj në fakt që problemi juaj të zgjidhe dhe të shkoj në veshin e duhur. Faleminderit. Faleminderoj edhe zonjën e Angjellushe, të cilën e kisha në studion paralel.